Në pyetjen e radhës, thot parashtrues e pyetjes, çfarë surje duhet të këndojmë te uji Zemzem për shëndet e mbarësi? Uji Zemzem fillimisht duhet të dihet se është uji më i mirë në fytyrë tokës. Hayru al-ma fi wajhi al-ard ma'u Zemzem. Hadith sahih thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, uji më i mirë në fytyrë tokës është uji Zemzem. Ato elemente që i ka në vete uji Zemzemit, asë një uji nuk e ka. E kanë pyt e po dherën vërtet, a i vetë ka të regu. Kur ka ardhë në Mekë, edhe një muaj ka qëndru në Mekë, edhe ka shtu në pesh. E kanë pyt, qka ki hongër gjatë këtyre ditve, asgjë nuk kam hongër, asgjë s'kam pi, vetëm se kam pi uji Zemzem. Përveç ujtë Zemzem, një muj me rësht, ushqim dhe vetëm e ka pas ujtë Zemzem. Edhe ka shtu në pesh. Oshtë ujtë, nuk ka ujtë ma të bereqetëshëm, nuk ka ujtë ma të mirë. Por edhe një karakteristik tjetër, Allah ja ka dhonë ujtë Zemzemit. Duaja pranohet gjatë pire se ujtë Zemzemit, te ujtë Zemzemit. Kështu Allah ka deshtë, Në thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, transmetum do nëse nuk gaboj, Abdullah ibn Abbasi, el ma'u zemzem lima shuribe le. Uji zemzemit, për çka pin, njetin çka ja ki, për te është. Dhe disa djetarë thojnë, jo me bo duo, por njetin, këtë uj me njet, këtë uj për e pi si ushqim. Pra thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, uji maj mirë ftyrë tokës është uji i zemzemit, edhe vazhdo në hadithi, nëse e pin për ushqim, të bëhet ushqim, nëse e pin për shërim, prej smundit saktume të bëhet shërim. Pra, me njet, jo me thonë me goj, ndoshta nuk prish punë Allah alem, por djetarë kështu thonë, hiq pa thonë me goj, njetin e ki, që këtë ujt e zemzemit, ky ujt e zemzemit më ma zavendcu ushqimin. Dhe pa dushim që Allahu të bën ushqim. E pin me njet, që ky ujt me qenë sebep që Allah me më shëru prej smundit saktume, edhe nëse donë Allahu të japë shërim. Një profesor në pa të regu gjatë studimeve, një gru pak sa ma e moshume, ka pas një smundje e Tunizis ka qena jo. Një smundje trond, edhe si pas mjekësis, smundje e pa shërushme. Oshë kontrolu në vendin e vetë, edhe kanë thonë nuk ka shërim. Edhe ka pas mundësi ajo, mundësi materiale, ma i ka fletë në zemër, me shku në shtetë e bashkuara, atje me u kontrolu. Edhe atje, bile atje ka prej mjeku, mjek 100% do një specialist pak ma i avansu, ka thonë edhe 6 mujë ki jetë. Edhe kjo tash po pajtohet me caktimin Allahut, edhe pasi që ka mundësi materiale, ka tesh këta mujë, këto ditë të fundit, mi kalu në Mekë, afër Qabës, gjithësisht me shku në Qabë. Edhe vazhdimisht ka pi gjatë qëndrimit, nuk ka pi të eteruj, varë vetëm ujnë Zemzem ka pi. Po kalojnë ditë, po kalojnë javë, po kalojnë mujtë, edhe po afrohet 6 mujshi, po kalojnë 6 mujshi, po bëhet 7 mujë, 8 mujë, e po kalojnë viti, ajo hëllo gjallë. Por e po vazhdojnë, po qëndronë në qabe edhe po pinë vetëm Zemzem. Pas një kohet saktume, po shkon prapte aj mjeku në shtetë bashkuar atje, edhe po lajmëro, po paracitit aty, të ajo motra, a kush ka qenë, po i tërkon emrin, po e merë dosjen, edhe po e dorëzon mjekut, kjo pohim pasaj të mjeku, a i ndoshta se ka këshyrë me vëmendin, po i lexon dosin, po e këshyrë, edhe tu e mendu ndoshta se do një antarët familjes ka ardhë, por mu interesu, edhe po e pytë kur ka vdekë asë, me këso pyte rreth vdekjes. Këtë të tjo, po unë e maj personi. A i si me desh me thonë, e pa besushme. Edhe pastaj prap i ka bo të gjitha analizat, dhe ka nërët në përfundim se prap duhet me ditë se shërimi vjen për Allahot, Allah shëron, por si sebep, ka qenë mu uj i Zemzemit. Pra, Allahu e i ka dhonë bereqet uj të Zemzemit,
me ditë shkretine, ka gufu, ka dojnë uj zemzemit, që askush nuk e ka prit në atë vend, me pas uj, pra, kjo shiet se një dhurat prej Allahut, është kjo, kjo uj zem, aj pusi i zemzemit, dhe pa kur far dyshimi, se nuk o dhurata ma të mira, se so dhurata e Allahut. Pas që është uj zemzemit dhurat nga anë Allahut, banorve të Mekës, atëherë, në atë dhurat ka pa kur far dyshimi edhe bereqet, ka edhe ushqim, ka edhe shërim, por ka edhe pranim të duave, të lutjeve. Thot Albani e cik, në zemzem, thot Ibn Hajeri, Hajeri Eskalani, djetari i madh i hadithit, që thot Albani, nuk ka pas, as nuk ka deri më tani, djetar më të madh të hadithit, se sa Ibn Hajeri. Thot, gjatë pires të zemzemi ka bu dua, edhe Allahu i ka dhun dije, pra ju është pranu duaja, të cilën e ka bu Ibn Hajeri. Ka dhe shumë raste tjera të cilët kam bu dua të zemzemi edhe Allah jo ka pranu duat atyre. Pra, surët caktume nuk ka, vetëm ka lutje, ose mund është edhe mos me thonë me goj, mirë po, njetin me pas për qka dëshiron kurpin ujnë zemzem, ku e kinetin, qka donë me atë ujnë zemzem, a donë me qenë ushqim, a donë me qenë pije, a donë me qenë shërim. Aton, diçka tjetër që Allah me të dhonë edhe më njetin e bon, nuk prishpun atë njet me përcil edhe me fjallë që me ju drejtu Allahot me sinceritet, me devotshmëri, me përullje, me frik respekt, edhe me i tregu Allahot me atë. Hapë zemrën Allahot edhe me i tregu se qka po dënë, duan e caktume që Allahot me dhuru atë qka po e ly. Allahot din mësë mire.